Të nderuar deputet, sot përpara nesh kemi një copës të legjislacionit zgjedhor, fatkeqësisht jo produkti një reforme zgjedhore. Pas dy viteve përpjekje të vazhdueshme për adresimin e rekomandimeve të ODIR dhe vendimeve të gjykatës kushtetuese, ne nuk arritëm të realizojmë një reformë të plot zgjedhore që do të ishte e gjithë pranuar dhe të adresonte të gjitha rekomandimet e ODIR për zgjedhjet. Por sot thashë jemi këtu me këtë pjesë të rëndësishme të legjislacionit zgjedhor që adreson dy komponentë shumë të rëndësishëm për zgjedhjet e ardhshme. Votën e qytetarëve që jetojnë jashtë vendit, ajo që quhet rëndom vota diasporës, dhe qartësinë e mënyrës së kandidimit dhe shpërndarjes së mandateve bazuar në parimet që ka parashikuar kushtetuta. Kjo nuk është arritje e vogël, po të marrësh parasysh klimën e rënduar politike dhe polarizimin politik të aktorëve politik në kuvendin e Shqipërisë. Vështirësive që ka pasur opozita në artikulimin e qëndrimeve të saj në mënyrë të unifikuar, apo pasojave politike që kanë ardhur nga dy humbje dërmuese të një pasnjëshme në zgjedhje që nga reforma e fundit zgjedhore e vitit 2020. Por ja ku jemi me një produkt të dakordsuar, duke shënuar hapin e parë të rëndësishëm drejt normalizimit të jetës politike në vend. Paketa ligjore që miratojmë sot zgjidh në mënyrë shtreruese të gjitha boshllëqet e konstatuara në vendimin e gjykatës kushtetuese për sa i përket votës së qytetarëve shqiptar që jetojnë dhe punojnë jashtë vendit. Projekti i propozuar përcakton me një qasje liberale që çdo shtetas shqiptar që për një arsye pune, shërbimi apo çfarëdo lloj arsye jeton për një kohë të gjatë jashtë vendit do të mund të regjistrohet dhe voton në zgjedhjet e vitit 2025. Zgjedhësi do të regjistrohet në listë të veçantë të zgjedhësve që organizohet dhe administrohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në bashkëpunim me Drejtorinë e Përgjithshme të Gjendjes Civile. Dokumentacioni i regjistrimit do të përmbajë çdo informacion të nevojshëm që vërteton identitetin e zgjedhësit dhe adresën e qëndrimit në vendin ku jeton. Gjithçka do të realizohet nëpërmjet një platforme elektronike që do ndërtohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe që mundson ndërveprimin me sistemin aktual të Drejtorisë Përgjithshme të Gjendjes Civile. Si dhe evidenton çdo veprim të kryer, ky proces mundson integritetin e dhënave, por dhe auditimin e tyre para apo post zgjedhor. Zgjedhësit nga jashtë i jepet kohë e mjaftueshme për të regjistruar si zgjedhës dhe njëkohësisht të fshihet nga lista e votuesve në qarkun ku ka pasur vendbanimin e fundit, duke shmangur duplikimet nga listat zgjedhore. Listat do të jenë gjithmonë publike dhe çdo palë interesuar mund t'i shikoj ato. KQZ do të përgatisë të gjitha materialet zgjedhore dhe me shpenzimet e saj do të dërgoj tek zgjedhësi me post materialet, udhëzusit dhe fletet e votimit. Nga ky moment, votim nga jashtë do të quhet i hapur dhe zarfat me fletet e votimit do të dërgohen në KQZ pasi të kenë hyrë në territorin e Shqipërisë jo më vonë se sa orari zyrtar i mbylljes së votimit, pra në ditën e votimit. Vota e ti do të llogaritet në qarkun ku ka pasur vendbanimin e fundit dhe vota do të numërohet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve njëkohësisht me numërimin e votave në qarqet respektive. I gjithë ky proces do të organizohet nga Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, i cili duhet miratoj aktet në ligjore dhe në kohë të ndërtoj infrastrukturën e nevojshme që mundëson këtë proces. Përfitoj nga rasti të bëj thirrje të gjithë aktorëve politik, ose dhe jo politik, dhe organizatave ndërkombëtare, që të mbështesin KQZ-n në këtë proces sa delikat, aq edhe të rëndësishëm, për të bërë të mundur realizimin me sukses të këtij procesi, duke mundësuar bashkëpunëtarëve tanë, që disa mbase shpresojnë ndodha edhe këtu në sallë, që të marrin pjesë në zgjedhjet e radhës.